Mjeku i njohur Ilir Ali Mehmeti, i cili tha se nëse Berisha do të kishte respektuar masën e parë nga gjykata, nuk do të kishte ardhur deri në këtë pikë, dhe shtoi se sipas tij, kryeministri ishte këshilluar keq juridikisht. Më tej se i takon një zgjidhje për situatën brenda PD-s, Ali Mehmeti nënvizoi nevojën për një bashkëpunim me të gjitha palët, se problemi mund të zgjidhet vetëm nëse do të formohet një grup përbashkues që qëndron mbi individin apo unin politik. Ilir Ali Mehmeti mbetet një prej njerëzve që nëse do ta linte PD-ja të kandidonte për kryebashkiak në Tiranë, mund ta rrezikonte seriozisht Erjon Veliajn. Por grupet dhe klanet në PD-n e Saliut dhe në opozite sabotuan. Me sa duket, akoma mbizotron ideja se më mirë një PD me Saliun dhe të mbledhur grup, sa një grusht sa për një PD e hapur dhe e gjithkuj që don opozit të bashkuar. Ilir Ali Mehmeti mund të ishte një kryetar PD-ja Europian dhe i pranuar nga Amerikanët dhe sidomos nga Shqiptarët. Por PD-ja me sa duket Berisha do t'ja kaloj vajzës së tij Argitës, parti e cila nuk vjen kur në pushtet, ndonë se mund të marrë dikute 20 deputet ndër vite. PD-ja e dikurshme nëse nuk gjen një lider Europian dhe të gjithë pranuar do të vdes nga pak e për dit, si që dhe po vdes.